Edhe pse nuk pranoi asnjë nga akuzat e ngritura ndaj tij nga prokuroria e Tiranës, gjykata nuk është bindur nga dëshmia Renato Nasos dhe ka vendosur masën arrest me burg për të riun. Ky i fundit akuzohet se kishte ngritur një skem të mirëfillit mashtrimi, ku kishte arritur që përmes falsifikimit të dokumenteve të ndihmonte qytetarë të ndryshëm që të përfitonin viza në ambasadën amerikane kundrejt shumës për i 10.000 euro. Gjukata ka pranuar kërkesin organit të akuzës duke lënë në qeli Naston, ndërko që në Burg lëtët akuzuarit e tjerë, Klaudio Lecini, Klaus Kapedani dhe Gjemal Seseri, ndërsa në areshtepie u vendos për klea priftin. Renato Nasto për pare Gjukatas tha se nuk ishte mashtruar askënd dhe nuk ka falsifikuar dokumente. Si pas tia i kishtë ndimuar disa qytetar për aplikimet kundrejt shumave 100-150 euro, por as gjote jashliqme. Nga në tjetër të arrestuarit e tjerë, kur janë pyetur nga gjykata kanë kërkuar ndjesë. Jeriu kishte hapur një faqe në rrjetet sociale ku reklamonte vizat e përfituara nga klientët e tij. Aktiviteti ilegal u zbulua nga vetë ambasada, e cila lajmëroi autoritetet. Renato Nasto, sipas akuzës, përpilonte dokumentet dhe falsifikonte vulat duku a bërë klienteve të ti më të letë procedurën e intervistës në ambasad. A i madje siguron të edhe raporte kualifikimi false për klientet për të bindur stafin ambasadës në dhënjën e vizave 10 vjeqare.